Këtë muaj në prill bëhen 25 vjet nga dëbimi që na ka ndodhur neve, sidomos në rastin e Blacës apo dikush në territorin e Republikës së Shqipërisë. E pikërisht në këtë 25 vjetor do të bëhet një promovim i një libri me rrëfimet e të dëbuarëve shqiptar. Mbi këto rrëfime do të flasim bashkë me Jahja Lukën, nga Shoqata për Kthimin e Shqiptarëve të Shpërngulur, të cilët kanë iniciuar shkrimet dhe dobimet e këtyre rrëfimeve. Interrum, falënderit për kohën. Faleminderit, mirëmëngjes. Na keni sjellur vetëm një version, paktën ad hoc të këtij punimi. Çka ju shtyu që të bëni në shkrim, në tekste të përmbledhura rrëfimet e të gjitha atyre të dëbuarve? Po ne tani 5 vite jemi ty punuar në krijimin e memorialit të gjenocidit sërb, dhe e shënojmë çdo vit 10 prillin si ditën e dëbimit. Vitin e kaluam kemi pasur një konkurs 24 poet për 24 vjetorin, edhe kemi ndarë çmimin në San Prishtina për komunat shqiptare të Maqedonisë që kanë strehur refugjat. Tani na shkoi mendja që nëse po u përflitke se shumë njerëz në gropën e tmerrit kanë kalu shumë keq, për mos me mbet ato vetëm gojëzana, ne me ndumë që t'i ftojmë njerëzit që i kanë përjetu gjitha ato trauma dhe t'i bojmë në një libër. Si gjetët kontaktet me ata të cilët kanë qenë në Blacë? Në listat, listat i kemi marë prej kryqit kuq, Maqedonisë, të cilat janë dikurët 440.000 edhe prej një organizatë humanitarë El Hilal, e cila ka punu në Blacë me ndihma humanitare, dhe shumë njerëz më pyetën po prej ka e pedin. Po ne kemi lista, s'kemi deshtë me publiku, se disa njerëz nuk po kanë qef me u publiku emrin. E kisha një rast të thira një mik politikan, të cilët edhe gruja i ka linë në Shkup, dhe më thonë nga Blasa, nga Kampe, e kanë qënë spital, më pyetë i tha prej ka e pedin. Dhe shumë e kom edhe fotografin tonë dhe në Blasë. Kemi hasën shumë fotografi të kampeve, edhe të Blacës, po asnjëherë nuk duhet me haru edhe një gjatë tjetër që qytetarët e Prishtinës, e të Rrëthinës, sidomos, kanë pas trauma shumë të mëdha derisa kanë arë në stacion trenit, për shkak të maltretimeve të ushtrisë Jugoslave, sërbe, por është një pjesë tjetër që sidomos nga komuna Kaçanikit për rreth, të cilët në kamb kanë kalu në përmale edhe kanë pas shumë probleme me pushtin. Nga këta mbi 400.000 persona të cilët kanë kaluar nga Blaca, sa rrëfime i keni përzgjedhur dhe a ka përfunduar grumbullimi i këtyne rrëfimeve? Na do ta përfundojmë besoj deri ka fundi javës. Jemi ty e prit edhe një shkrim edhe besoj kompletohet, dhe të ketë dikur 300 faqe libri, dhe të jetë me kopertina trosha, gjithë shka kolor, ka fotografi, ka shumë rëfimet të njerëzve, për me hynë këtë, kur kemë fillu me këtë ide, një miki imi nga Shkupi, Dajm Hyseni, e pror i UQK-s, ma dërgon një mëngjes një rëfim, për një fosh një 4 mujshë që e kanë zirë nga kambi dhe kanë qënë spitar dhe e vdes. Masa ndeja të e vorosin sarajt Shkupit, mirë po nuk ja kanë dita senrin, as kur gjo. Në saraj kanë bërë një ceremoni madhështore dhe e kanë vorosi si djali Kosovës. Por është me interes më thonë që kër e kanë qënë voreza, me qenë se një qytetarit Sarajit i kishtë e vdek edhe ati i fmiu para disa ditve, shtrohet pytja ku me vërostash djallin e Kosovës, ashtu ja kanë gjitë emrin. Ky qytetarit Sarajit e vetë hoqën thot, a bon me i vëros afer edhe letë shëshrohen, me qenë se s'kanë pas mundësi as të rritin, as të shohen lirin, edhe s'paku natë botë tjenë zbashku. Ne s'pare kemi pas informatën që
kjo familje është prej Slatinës. Kemi hulumtu për mi gjithë familjen, se ne keshim dëshirë që gjithë shka tjetë e konfirmume, mos të atrazojmë askend. Kemi hulumtu në për Slatinë, mirë po kastratë në Slatinë s'kishte. Slatinë të Fushosovës? Po. Edhe na vendosëm me ekipin më shku në Saraj, me gjithë varin, edhe mas vjeqe të varin, familja e kishtë ngrit një guri, edhe kuptum që djali ose familja nuk ishte nga Slatina, po ishte nga Orlovici, tani Shkabaj. Me qenë së unë i kisha dhe lidhje në Shkabaj, me njëherë më rada ditës e gjetëm kontaktin, edhe gjithashtu bënëm një intervist me familjen e djalit, që e konfirmu në gjithë shka. Më ndej i hinëm hulumtimeve të vorezave, se shumë njërës në ngropën e ferit. Para se me shku të këto, për du pak qështje teknike, a janë rëfime të shkruara nga ata që i kam përjetu, apo janë të lojt intervista të cilat ju i keni bërë me personajet, me bi 60 personajet, apo? Po. Apo janë të lojt intervistave këto rëfime? Intervista ka pak, vetëm për ata që nuk kanë desht me shkrua, apo mos të thomë që nuk e kanë pas lapsin shumë zanat. Nërsa pjesa dërmuse, minëdhët e nësa përqin jenë deklarata të shkruara nga vetë për jetusit, edhe ajo ka qenë qëllimi jonë, që ata që jenë dëbume dhe unë, që nuk e kanë ditë asë ku përshkojnë, asë si përshkojnë. Dhe të të jenë sa më originale ato rëfime. Shtu që nuk kemi deshë na me bu intervistas, me marë një gazetarë, edhe a imi kry punt, po na i kemi prit deklaratat e personale që... A keni pas që loj konkursi të hapën? Jo. Apo... Jo, na vetëm i kemi ftu njerëzit, që të lemrohen, edhe kur kemi pas dikend... Në menë që keni... Që kemi pas në listë dhe që kemi njoft, është për shambull ambasadori Avni Spahia, i cili ka qenë blatë, edhe ka një përjetim tatashë, mujë, më thonë një shkrim, edhe i cili s'ka pritu mërëda 3 ditëve me që shkrimin, sepse disa s'kan desht me që, disa kanë pritu. Kështë që nuk jemi shumë të knaqën, sepse prej 440.000 njerëzve kemi prit ma shumë. Mirë po disa tash 25 vjetë kanë kalu. Por sa keni arrit me i bo jehon reklam iniciatives tuaj që njerëzit të informohen me këtë qka jeni duke bë, edhe me u paracit edhe ma shumë? Po besoj që na edhe përveç rrjeteve sociale, edhe kështu në biseda me njerëz në basë listave, ju kemi ofru edhe i kemi njoftu që është... E pëse kanë hezitu me marë pjesë? Aj, s'po di, disa atash mos t'hi në detales të gjerave private të njerëzve, po disa nuk kanë desh, disa nështë e në pozita, po nështë të dikush është edhe... Mos të më në një pozit tjetër që nuk i konvenon me qenë blacë. Mos të përdorjat të ramushit komandantët e blacës edhe komandantët e blacë pak si fështirë. E tash kur përdalin listat... Se ka rastet të tila kur i keni verifiku që kanë qenë në blacë edhe pas luftës janë shpallër komandantë? Po, na... E kemi rastin e shërifës, asaj grusë me fëmi, për shemull, buri i soj, buri i soj e ka përcjell familjen deri në Maqedoni, edhe është këtu jo hi në QK. Ka edhe njërës të ndërshëm, të cilët e ka pas obligim me siguru familjen edhe prapë është këtu me dhonë kontributin e vetë në luftën për shlirimin e Kosovës. Ka dhe asit që me zi kanë prit nështëta mu largu nga Kosova, mirë po pjesa dërmuse do të me thanë që asni njeri nuk ka shku për qefë në blacë, ose asni njeri nuk ka dalë nga banesa kër ja kanë dhënë 15 sekonda
me dorë nga banesa dhe më njës drejt stacionit trenit. Na të regon të një rëfim pak ma interesant, që se kemi dëgjumë base. Po, e thash kjo ambasadori e UNICEF-it e ka lezu diku gazetat e Londres, e me qenë se me kolegin e vetë rëgjërmurin kanë pas më ardhë në përkampet Macedoni, e kërkon Shabanin në Stankovec, ka pas fështirë me gjithë mirë, po ka dalë në përkrejt kampin, me megafon dhe rrisa e ka gjithë njerën, edhe ka qëndru 2-3 ditë në Stankovec Masandej, edhe e ka një rafim shumë interesant, kur të regon që o gjaqet në Kosovë prapë kanë me të mu. Kështu që aja tash i ka dikurët 90 vjetë, mos i pas më tepër, në ka përmtu që nëse ja lejon shëndeti, dhe tjetë me ne me 10 prilë. Laca, balta ku hëdhen një popël, është një rëfim. Laca... Sa kanë qenë kushtet, sa ka qenë, si të regohet në rëfimin bi kushtet që kanë qenë në Laca? Sot kur shkojnë njerëzit në Laca, shohin diçka tjetër, sepse tash aty, përveç që po kryohet qendra memoriale e gjenocidit sërb, është edhe një pikë turistike me qenë se jenë përmbush shumë kushte për me mujtë familjarët më shku edhe me qëndru një ditë vikendi apo. Laca ka qenë, t'jo them kur kemë fillu iniciativën para 5 vjetë për memorial, aty s'ka pas asë rrugë, asë asë gjëkët, që kemi po, kemi po, nanën e kunder të Lepensit, se s'ke mujtë me hi deri aty, se aty ka qenë një gropë me baltë, me ujë, edhe në periudën kër njënë debu njerëzit, asë koha nuk ka qenë, më thonë, ka qenë shi, borë, tëftë, edhe aty ka mujtë me arë deri të ndonjë epidemi, e tek vdekje lindjet shqiptare, që në ka një rëfim, sa ka pas vdekje, sa ka pas lindje, si kanë qenë emocionet e piklimit edhe emocionet e gëzimit për lindjet? Është një kolege e juja që punon në RTK, ka qenë gazetare e faktit, aja ka qenë për çdo ditë në Blac, aja ka një rëfim nuk o këtu, një rëfim shumë interesant, edhe të regon që është e kanë prit një lindje të një nane të re, apo të tjerët që jenë zirë nga kampi edhe kanë lindë në spitalin e Shkupit. Ne dhe të përvojmë në vëllimin e dytë të gjemë këta njerëz edhe të japi mundësin që dhe ata të paraqesin për jetimet e tyre. Për këtë djalin që i folja ma herët, djalin e Kosovës, ka arë zamenës ministri i shëndetsis me automjet zyrtar për me nëzirë nga kampi, mirë po milicia Macedonase e ndalon edhe i shprejhet mënyrën madë vulgare të mundshme që mund në absolut nuk më interesan kush jeti edhe nuk e lojnë me hy njësën e për kanale tjera nëzirën djallin po fatkesisht dhe më thonë falë shqiptarve sepse Blaca edhe koridori Gligorovit jenë një përpjekje për qfarosin e popullit shqiptarë. Mos të abitën shqiptarët në njëherë me thanë që Gligorovi i ka hapë kanalet për me shpëtu shqiptarët. Jo, kisha ortodoksë sërbe, akademia shkencave edhe pseudo intelektualet kanë bo projekte për shfarosin e popullit shqiptarë. Për fund, sa e kemi shfrydzu një Blacën sferën diplomatikën ndërkombëtare? Po, nuk e kemi pas fatin, ta kemi një Viljan Voker në Blacë. Mirë po, falë shumë medjave, të cilat kanë qenë prezente, Blacë o prezentu, edhe ndërkomtarisht, mirë po nuk e kemi shfrizua sa duhet, sepse pastrimi etnik dhe vetëm ideja për shfarosin e një populli, është gjenocid.
qartë. Për fund, kur pritet të botohet dhe do të thotë është vetëm vëllimi parë, do të vazhdojt me vëllime tjera atë sa rëfime prezentuën të kjo? Tash, në allarë zoti shëndet edhe mundësi dhe ta vazhdojmë edhe vëllimin e dytë. Libri pritet promovohet me 10 prill, në latës të muri kujtesës, nëse në lejojnë kushtet atmosferike, nëse jo, hani e lezi tash e ka një shpi mrekullueshme të kulturës, kështu që po shpresojmë që do të kalojë mirë. Unë do mi falemderu të gjithë ata që na kanë ndihmu, me gjithë se përkraje institucionale s'kemi pas, sepse po duket jemi të padishërushëm për Ministrinë e Kulturës. Faleminderit shumë për kohën, po besoj që në emisionet tjera do të trajtojmë pak ma shumë rëfimet që do t'jenë brenda, sigurisht në botimin përfundimtar. Duhet ma shumë kohë, me sigurisht se këtu ka emna, ka kolegë t'juj që kanë qenë në blatë, është me një rëfim Zeqir Bekolli, për shembull një gazetarin i vjetër i rilinjes, ka dhe të tjerë, po me hitash me folë për rëfimet e njerit e tjetët, na duhet gjysditet jemi në program. Falënderit shumë për kohën. Falënderit juve. A të shikus e dërra, ka që patëm në këtë intervjit së të analizuam së bashku me Jahja Lugën nga Shoqata për Këthimin e Shqiptarëve të Shpërngullur, të cilet kanë inicuar shkrimin e një libri me rëfimet e atyre të cilet e kanë përjetuar Bëllacën. Miropafshim.